Kosovarët janë ata që frekuentojnë më së tepër me bregdetin tonë, të dashuruar me detin si pasoje mungesës së ti në vëndin ku jetojnë, këta pushues zgjedhin dursin për të kaluar pushimet. Të intervistuar i tanë pas vizitës së tyre në Ulqin, kanë preferuar të kalojnë disa ditë në plajin tonë. Ata janë të kënaqur nga bukurit natyrori që ky bregdet ka, por shprejnë se ka ende pun për të bërë lidhur me mirëmbajtjen e ti. Një nga gjërat kryesore është mungesa e banjove publike. Na vina nga Kosova, qytetit Dragash, vend malor, për ndryshe vend i bukur. Si u duket plazhi i Durrësit? Po plazhi i Durrësit zakonisht është plazh shumë i bukur, plazh i cili na pëlqen neve shumë dhe vina çdo vit këtu. A mendoni që duhet ketë banjo publike në këtë plazh? Duhet, zakonisht duhet, pa tjetër tjetër një. Une jam të ardhë prej Opojës, komuna Dragashit, prej Kosovës. Në kam i qanë qakëm që taj sot ardhëm të në plash, vine për shdo vit, po që taj kam i ardhë prej Ulqinit. Si pe kaloni pushimet në plajin e Durrësit? Knarësia ma madhe, lumë Allah e gjina ka fa neve këtë ditë bukur, edhe folët Shqipë, në gjuhën Shqipë, unë e jetoj në Austrije për ndryshe. A mendoni që duhet këtë banjo publike me që plajin shumë i bukur? Po plazh janë i bukur, po sot që peshosh që konë nga mirë, se për para konë një kilometrë duke me hinja ty, për me hinë mu pastrua, pa, se këtu ma forës minë të aso. Plazh janë i bukur, mos ka që shme thonë. Duhet ketë banjo publike? Po, duhet me pas, duhet ketë. Ne imi konë që ja 4 ditë në Ulqin, e tash kemi më rëpi Ulqinit me këta shokët, kemi arë këtu ne, unë për parë, jam i të kërën për parën herë unë për vinë sot në Durrës, gjatë manë këmë qenë në Ulqinit. Jeni knaqur nga plazhi jon? Që sa kemi mërin, pa duhet mendoj çdo vit të vina këtu të vina. Çdo vit plazhi i Durrësit frekuentohet nga mira pushues, por për ruajtjen e vlerave që aty ka falur natyra nga ana e organeve përgjegjëse, duhet të merren masat e nevojshme.